24 vatra zjarri janë raportuar në të gjithë vendin gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa 7 prej tyre vijojnë të jenë aktive, 2 të tjera mbeten nën monitorim. Situata menaxhohet nga strukturat e mbrojtjes civile me angazhimin e forcave toksore dhe mjeteve ajrore për izolimin e flakëve. Për përballimin e situatës janë angazhuar 472 forca operacionale, 28 automjete zjarfikëse. Në operacione janë përfshirë edhe forcat e armatosura, të cilat kanë vënë në dispozicion 129 efektiv, 3 automjete zjarfikëse, 3 helikopter dhe 2 avion. Aktualisht në teren vijojnë të operojnë 140 efektiv të forcave të armatosura, 1 automjet zjarfikës, 3 helikopter dhe 2 avion. Një prej vatrave që vijon të kërkojnë ndërhyrje është mali i Dajtit në Tiranë, ku zjarri mbetet ende aktiv në të 2 anët e Kreshtës. Operacioni për izolimin e flakëve po vijon me forcat operacionale të mbështetura nga 50 efektiv të forcave të armatosura dhe 1 helikopter të forcës ajrore. Sipas autoriteteve, nuk ka rrezik për zonat e banuara. Në Vakumon të Tiranës, situata raportohet nën kontroll, vatra është e izoluar, ndërkohë zona e Priskës vijon të monitorohet nga strukturat përgjegjëse. Në Gurlur të Dibrës, po zhvillohet një prej operacioneve më të mëdha për shuarjen dhe izolimin e zjarrit. Në teren janë angazhuar 180 forca bashkiake, 14 punonjës të policisë dhe 30 efektiv të forcave të armatosura, ndërsa nga zjarri ndërhyrja po kryhet me 2 avion. Hapja e korridoreve në teren ka ndihmuar në pengimin e avancimit të flakëve drejt zonave të banuara. Një tjetër vatër në Dibër është ajo në Qaf Helmës, në territorin e Bulqizës, ku zjarri është shuar nga krahu i Bulqizës, ndërsa avion tjetë aktiv në drejtim të Selishtës. Edhe në këtë zonë, autoritetet raportojnë se nuk ka rrezik për banesat. Në Bruç të Matit, operacioni po zhvillohet në një teren shkëmbor dhe të vështirë për ndërhyrje. Forcat në teren janë përforcuar edhe me 30 efektiv të forcave të armatosura, ndërsa objektivi mbetet izolimi plot i vatrës. Sipas autoriteteve, edhe në këtë zonë nuk ka rrezik për banesat. Në Lufaj të Mirditës, zjarri vijon të jetë aktiv me intensitet të ulët me avancim të lehtë. Në operacion janë angazhuar strukturat e policisë, shërbimi pyjor, forca bashkiake dhe banor të zonës. Ndërhyrja mbështetet edhe nga një helikopter, 2 automjete zjarfikëse të forcave të armatosura dhe 9 efektiv ushtarak. Situatë e vështirë paraqitet edhe në fush laj të Pukës, ku tereni vështirë dhe era kanë favorizuar përhapjen e zjarrit në drejtim të pyjeve të Tërbunit dhe Gjeçanit. Për izolimin e flakëve janë angazhuar 3 automjete zjarfikëse, 9 efektiv, 10 punonjës të shërbimit pyjor dhe 40 forca vendore, 15 vullnetar dhe 30 efektiv të forcave të armatosura. Nga ajri, operacioni mbështetet nga 2 helikopter. Pavarësisht numrit lartë të vatrave, autoritetet raportojnë se situata në përgjithësi vijon të mbahet nën kontroll. Në disa zona, zjarret janë shuar, ndërsa në të tjera janë izoluar ose vijojnë të mbeten me intensitet të ulët. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile bën me dije se po ndjek në mënyrë të pandërprerë situatën në të gjithë territorin, në koordinim me prefekturat, bashkitë, strukturat e policisë, shërbimin pyjor dhe forcat e armatosura. Prioriteti i operacioneve mbetet izolimi i vatrave aktive dhe parandalimi i përhapjes së flakëve drejt zonave të banuara. Autoritetet theksojnë gjithashtu se aktualisht nuk raportohet rrezik për banesat në zonat kryesore ku vijojnë vatrat e zjarreve, ndërsa kapacitetet operacionale mbeten në gatishmëri për ndërhyrje të menjëhershme aty ku situata mund të përkeqësohet.